Familia Kulla në lagjën e projit të Çaprazit ka dy ditë që ndodhet jashtë banesës, pasi shtëpia e tyre rrezikon të shembet pas rrëshkitjes së tokës. Në të njëjtën kohë, dëmtime të shumta ka pësuar edhe shtëpia e familjes Vilaj, antarët e të cilës fatmirësisht nuk ka qenë brenda ndërtesës për shkak të emigrimit. Gentian Kulla u shpreh se është tepër e rrezikshme për antarët e familjes së tij të qëndrojnë në shtëpi, pasi toka mund të rrëshkasë sërish dhe jeta e tyre është në rrezik. Shqetësimi është timi ka rrëshitur toka. Kanë rënë dy muret mbajtës e më rrezikohet shtëpia. Na kanoset shtëpia për terren. Bashkia ka reaguar që datën 25 kanë ardhur grupi emergjencës, kanë filmuar, kanë bërë dhe më kanë thënë që do fillojmë sa më parë. Dhe për të jetuar edhe fëmijët, i kam shpën poshtë nga motra, edhe nusja nuk rrin. Vetri këtu, për jashtë. Kam vënë ndaj një divan këtë mbrapa dhe rri atje tër natën jashtë. Kemi frikë të jemi brenda, se kemi frikë të rrëshqit shtëpia e nëse brenda. Lutem se edhe unë jam me aftësit kufizuar dhe nuk mundem, nuk kam një gjendje ekonomike për të ndërtuar muret mbajtës. I lutem të më ndihmojnë sa më parë. Nga ana tjetër, motra dhe mamaja e Emiliana Vilaj na bëjnë me dije se kanë shkuar disa herë në institucionet përkatëse për të marrë një zgjidhje, po përgjigjja që kanë marrë është se akoma nuk është bërë mundur mbledhja për t'i dhënë një zgjidhje familjeve. Aty rrezikon jetën. Ajo vetëm që fati që s'qe aty, se për të kështë që në aty edhe nga frika, nga ushtima, unë atje po shqiva edhe ushtimin e dërgjova. Në orë 1:20 të natës. Shtëpia brenda nuk ka dëmtime, se e kam bajtur një mur tjetër që kam bërë mbi shtëpinë. Pastaj kam bërë murin e shtëpisë. E të mos kështë që në aty, ajo do shemëshe fare. Bashkia të Verdhor, shteti të Verdhor, po ta vejrë dorën sa më shpejt, se por hashiu edhe njërë, di këtë ajo do hyjë e shtëpia tjetër mbi shtëpit. Do shembet dy shtëpi, dy familje. Të tërë komplet, qatia, avlija, muret, qarë do më gjerë më të kaqë më të madhe ku do vej. Kujti bëni një apel, një thirrje? Shtetit, të tërë komplet bashkia, të mblidhen të vendor, se së shpasoja ime. Se po tjetë pasoja ime hajtë, është pej kosë, është pej dherave, pej të terave më lidhen këtur shkatrimet. Se ime motor bëri tre avli të shemben, unë nuk kam parë. Ku të vetë të tregoj të drejtën unë që unë ngella atje të bashkia, e tashi që e irta nga këtu, unë kam takuar akoma, takova prapë inxenjeren. Sa përgjiri u dhanë? Së kam bërë mbledhjen, kur të ta bësh mbledhjen të shumë, kur të ishi u brenda, ti iki shëpije këti, ti iki të ime motor. Kjo është mbledhja tuaj. Thanas Kujtimi, banori kësaj lagje, u shpreh për mikrofonin e televizionit Sot Shtat se në këtë lagje ka rrëshkitur edhe rruga, pasi punimet e kryera nga kompania nuk kanë cilësinë e dukur. Nuk është bërë se duhet s'ka themel dhe rrëra shumë e dohë, granili, betoni. Për ne i kemi shqesim. E rruga shumë e ngusht, urdra. Sa ko ka? Ja një vit ka, se ka mbushur vitin. Një vit ka që është bërë kjo dhe se ka mushët dhe është shumë e ngusht, ja makina nuk kalojnë do të aty dhe po e filmuar në këta me aparat telefoni, që unë ati dovim, supervizori ka ardhë ka qërë, mirë do të bëjmë. Institucionet përkatëse duhet të marrin masa pasi rrezikohet jeta e antarëve të familjes Kulla, shtëpia e të cilve rrezikon të shembet dhe të bjerë në shtëpin tjetër.